Dhe rikthehemi edhe një në studio të ndruar shikues, në vazhdim të flasim për subvencionet për grandet faktikisht dhe subvencionet për mbështetjen e fermerëve, që është një diçka që ndodh zakonisht në këtë periudhën e vitit nga Ministria e Bujqësisë, Pylltarisë dhe Zhvillimit Rural, dhe sigurisht interesimi është i madh i gjithë atyre që merren me këtë punë për të aplikuar në të dy programet. Jam këtu me zotin Isuf Cikaqi, drejtorin e politikave bujqësore në këtë ministri, për të diskutuar shumë më tepër për grandet dhe pak më tepër edhe për subvencionet, sigurisht edhe për programet edhe për risitë që eventualisht janë në këtë vit. Mëngjesit, mirë se erdhët, zoti. Mëngjesit, mësë gjetëm, merci. Pra, për subvencione është mbyllur apo jo, afati, për grante është ende i hapur. Po të flasim për subvencione fillimisht, sigurisht si ishte interesimi këtë vit? Po realisht, këto janë dy programe mbështetëse që e bën Ministria e Bujqësisë, me emra pak të ndryshëm, por nëse me analizu janë programe mbështetëse drejt për fermerët. Që përmes pagesa direkte ose subvencioneve, njëri program dhe programi tjetër që është përmes grante ose thillet programi i projektit zhvillimit rural për vitin përkas, për vitin 2018. Në shumicën e viteve këto programe neve i kemi hartuar paralel dhe paralelisht, thuaj se kanë dalur edhe në publik ose janë bërë thirrjet për aplikim. Këtë vit programi i subvencioneve është përgatitur pak më herë se sa programi i granteve dhe është miratuar nga ministri pas një pune normalisht të madhe që është bërë nga grupet punuese në fund të vitit 2017, ku në të grupe punuese përveç përfaqësuesve të Ministrisë Bujqësisë kanë qenë përfshirë gjitha palë të tjera me interes që ndërlidhen me sektorin e bujqësisë, dhe në fund pastaj vjen drejt e miratimi i programeve, që thash programi i subvencioneve është miratuar me 13 shkurt të vitit 2018 dhe thirrja për aplikim më njëherë është publikuar me 15 shkurt të vitit 2018 dhe ka pasur me zgjat 45 ditë, ashtu siç është parapara në programin e pagesave direkte. Ndërsa programi i granteve është miratuar pak më vonë dhe thirrjet për aplikim kanë dalur me 19 shkurt, që nënkupton ato do të zgjasin 40 ditë dhe do të përmbyllen me 30 prill. Ndërsa programi i subvencioneve, pasi ka dalur me 15 shkurt, ka pasur të përmbyllet me 45 ditë me 31 mars. Mirë po, në udhëzimin e 2303/2018 për bujqësi, neve kemi dhënë hapësirë që në rast se kemi shumë interesim nga ana fermerëve, gjithë flasim për subvencionet, kemi shumë interesim dhe pasi aplikimi bën në detyrit komunale për bujqësi dhe kapacitetet e tyre për të përfshirë tërë këta fermerë në procesin e aplikimit është i pamundur, atëherë neve edhe zgjasim afatin siç kemi vepruar këtë vit dhe kemi zgjatur afatin për 13 ditë kalendarike, domthonë nuk është mbyllur me 31 mars apo afati për aplikim për subvencione, por është mbyllur me 13 prill të këtij viti. Kështu që po a dihen ende ata që kanë fituar nga këto subvencione? Jo, që kanë aplikuar. Unë thash është mbyllur me datën 13 prill. Ku është faza e publikimit? 13 prill. Një shpjegim në mes të dy programe, thash janë dy programe mbështetëse. Aplikimi për subvencione ose pagesa direkte bëhet në drejtoritë komunale për bujqësi, bazohen në një marrëveshje që ka Ministria e Bujqësisë me gjitha komunat dhe drejtoritë komunale për bujqësi. Ata këtë marrëveshje kemi bërë për hir të lehtësimit të procedurës së fermerëve, që jo gjithë ata fermerë që dojnë me apliku për subvencione mbarë në Ministrinë e Bujqësisë ose në zyrtet regionale që kemi, po shkojnë në drejtoritë komunale për bujqësi. Dhe në momentin kur mbyllet afati për aplikim për subvencione, drejtoritë komunale për bujqësi, të cilat i kanë pranuar aplikacionet e fermerëve që kanë aplikuar për subvencione, i sjellin ato në Agjencionin e Zhvillimit Bujqësor. Dhe sipas informacioneve që kemi, kanë aplikuar 28.130 fermerë për të përfituar nga subvencionet. Ndërsa te grantet, aplikimi është në formë tjetër, do më vendi aplikimit, nuk bëhet në drejtoritë komunale për bujqësi, po bëhet në zyrtet regionale që i ka Ministria e Bujqësisë, në secilin region i ka një zyre dhe aty bëhet aplikimi për grante. Jo, po më intereson edhe kjo, faza tjetër faktikisht, kur është tash për subvencionet? Tash fillon faza tjetër. Jo, publikimi atyre që kanë fituar nga këto subvencione. Pikërisht për këtë po flas, do e potencova që në momentin kur mbyllet thirrja për aplikim, drejtoritë i sjellin këtu dhe më njëherë, pas pranim dorëzimit të aplikacioneve, sepse ka pranim dorëzim të aplikacioneve, fillon më njëherë faza e verifikimit ose e vlerësimit, varësisht për numrit fermerë, edhe e vlerësimit nga procedura nga ona administrative. Me shiqu se a janë të plotësuar të gjitha dokumentacionet që janë kërkuar përmes programit të subvencioneve dhe më njëherë pas përfundimit të vlerësimit nga ona administrative që nënkupton a janë gjitha dokumentacionet në rregull, fillon faza e verifikimit në terren e gjendjes për të cilën fermerët kanë aplikuar. Për shembull, po e marrim shembull, nëse një fermer ka aplikuar për 10 hektar gror të mbjellur, mund të ketë mbjellur 2 hektar për mishte me dru frutore, mund të ketë edhe 15 lopë shumështore. Dhe në të njëjtën kohë gjatë aplikimit aplikon për të gjitha
sektorët. Dhe në këtë moment, del bëhet verifikimi, dhe pas verifikimit, nga zyrtarët e Agjencionit Zhvillimit Bujqësor, atëherë përgatitet lista për pagesë dhe normalisht që i bëhet edhe pagesa fermerit aplikus, i cili në këtë rast shpollat fitus. Pagesat, me qemi të pagesa po ndale me njerë këtu të mos arroj të them, ka pasur disa ankesa dhe viteve të kaluara që thjesht ose po bonohen, ose nuk e di nëse nuk po bëhen fare, po thjesht që ka panesa ka pasur ankesat të vazhdueshme apo jo. Si me thonë, a do të ndodh edhe këtë vit edhe pse po ndodh kjo? Jo, që nuk do të bëhen pagesa fare, nuk vjen shkoj fare, absolutisht. Edhe vonesa po e shpjegojmë, po mundona me zbërthy edhe me shpjegu për të dy programet. Dhe spari për programin e pagesave direkte ose subvencione. I numërova procedura se si shkojnë. Faza aplikimit, marrja dokumentacionit, verifikimin nga ana administrativa, janë gjitha dokumentacionet e kompletuara, edhe këtë po potenciojnë në rast se është përvjedhur në gabim gjatë kompletimit dokumentacionit, zyrtarët e Agjencionit Zhvillimit Bujqësor i thrasin fermerët dhe i thonë, po të mungon këtë dokumentacion dhe këtë dokumentacion. Po thrasin të programi i subvencione. Dhe ai përmena 5 ditë nëse e sjella dokumentacion, prapë janë njohur si të kompletuar. Dhe thash, shkon faza verifikimit në terren dhe pastaj ekzekutimi i pagesave. Kjo shumë varet, pastaj ekzekutimi i pagesave shumë varet edhe nga fillimi i programit. Këtë vit jemi shumë me kohë. Se nga një vit thash, programet i përgatit Ministria e Bujqësisë ose departamentet përkasi me grupet punëse, miratohen nga ana ministrit. Cikaqi, po thoni varësisht prej aplikimeve, edhe mund të zgjas, si më thon, shpallja e rezultateve. Kjo mund marr sa kohë? 1 muaj, 2 muaj, a nuk ka një afat ligjor për shembull prej momentit të përmbylljes duhen edhe kaq ditë për të shpallur rezultatet? Ka të grantet. Të subvencionet, për shembull. Thashë, këtë varet sepse sa shpejt këta zyrtarët e Agjencionit Zhvillimit Bujqësor, nuk keni kapacitet ju për të proceduar më shpejt? Të cilët kanë kapacitet të mangëta për këto, edhe pastaj verifikimin e terren që duhen disa ekipe me u bë. Megjithatë, programi të dy programe janë një vjeçare dhe askund në program, po flasim tash te programi i subvencioneve, pas sqarim i pagesave direkte, nuk thot se kjo mas, ose ky sektori i dritave, hortikulturës, i blegtorisë, me 22 nën sektorë të tjerë që përfshihen në programin e subvencioneve, nuk thotë që do të kryhet pagesa më aktive. Këtë varet se sa e realizojmë shpejt komplet procedurën e kontrollit, edhe ato administrative, edhe ato në terren. E që Agjencioni i Zhvillimit Bujqësor, sepse pas miratimit të programit nga ana ministrisë, pastaj implementimin e bën Agjencioni i Zhvillimit Bujqësor, është interesuar edhe neve si ministri si hartus politika jemi detyruar që të bëjmë sa më shpejt. Po nuk do të thotë që për me bën më shpejt, të shkelim procedura dhe pastaj normalisht që mund të vijë. Atë një pyetje tjetër. Për vitin 2017 janë kryer gjitha pagesat. Ma thoni këtë. Pikërisht do të them. Dhe programi i subvencioneve është me vlerë prej 25 milion. Kaq është buxheti. Janë 3 sektorë të mëdhenj, drita, hortikultura dhe blegtoria, me 22 nën sektorë të tjerë me anë këtij programi. Dhe ky 25 milionç. Tash këtu prapë dallimin mes të programit të subvencioneve dhe granteve. Te subvencionet, këtë ata fermer, të cilët i kanë plotësuar dokumentat siç është kërkuar me program dhe udhëzim administrativ, dhe gjatë verifikimit në terren, nga kontrollat që bën Agjencioni i Zhvillimit Bujqësor, ata do t'i marrin subvencionet. Pra nuk ka limit. Ndërsa te grantet miratohen aq projekte sa komjeti. Ndërsa te subvencionet jo. Sa ti plotësojnë këtë tjetër. Tash më ne shtohet pyetja, po 25 milion me bën mos me mjaftu për numrin e aplikuesve që janë 28000, neve edhe nga linja tjera mund të marrim ose vazhdimisht kemi vepruar kështu, me vetëm qëllim që fermerët mos më mbet pa. Kur mbetin fermerët ose ju bartën për vitin pasus, vetëm në rast se ka kontekste, se ka shumë raste që ka kontekste. Për shembull, gjatë verifikimit në terren, zyrtarët që e bën kontrollin thonë, verifikojnë që nuk janë të mbjellur kaq ose nuk janë kaq krerr për cilët ka aplikuar, e që mund t'i kthehet negativ fermerit miratimi. Fermeri ka drejtën e ankesës pastaj te komisioni që është ngritur nga Ministria e Bujqësisë dhe AZB-ja dhe prapë bëhet edhe një verifikim tjetër dhe këto procedura mund ta vonojnë atë verifikim ose atë miratim për atë fermer dhe pastaj mund të bartën. Unë prita një përgjigje më thjeshtë se kaq zoti Cikaqi. Me përqindje për shembull, me përqindje sa % e pagesave janë kryer për vitin 2017, sa ka mbetur për këtë vit? Për subvencione disa. Për subvencione disa nga 27 milion e pak më tepër, sa nuk e di shifrën, që kanë përfituar në vitin e kaluar, 1.800.000 janë bartur për vitin 2018, e që janë kryer në 2 mujorin e parë të vitit 2018. Të mëdhan janë të shlyera të gjitha aplikimet për vitin 2017, edhe jemi në rregull me këtë. Edhe njëjta mënyrë ose veprim bëhet edhe këtë vit. Dhe kështu ka ndodhur
gjatë gjithë kohës, apo në disa vitet e kaluara, për shkak të interesimit, për shkak të interesimit. Edhe mungesës së kapacitetet nga ana ime. Mungesës së kapaciteteve për kontroll administrative. Megjithatë, ato mirën brenda vitit dhe subvencionet domosdoshmë jepen mësoj programin e vjeçar dhe buxheti i vjeçar brenda këtij viti. Edhe i bie që kontrata është e nënshuar dhe nuk mund të ketë shmangje, apo jo, sepse është edhe obligim ligjor. Bartja e borxhit, sidomos te subvencionet, si borxh nëse e quajmë bëhet vetëm në rast se ka kontekste, ose më fundi vitit dhe mundësia për bartjen e mjeteve nga një linjë në linjën tjetër është e pamundur, se përndryshe absolutisht nuk është pa paguar. Po do sqarojmë edhe pak për grante dhe subvencione. Kush mund të aplikoj për grante, kush për subvencione, edhe a mund të aplikoj dikush, ta zëm që merret me një veprimtari të caktuar, edhe për grante dhe për subvencione? Në të dy programet, edhe të grantet, edhe të subvencionet, në program, dhe në udhëzimet administrative që pasohen pas atyre, thuhet saktë. Ka të drejtë aplikimi çdo qytetari i Republikës Kosovës. Po bën pastaj merr programit janë dokumentacioni i kërkuar dhe kriteret që duhet të plotësuar. Edhe domosdoshmë secili prej qytetarëve, në këtë rast nuk përquj fermer, sepse thotë çdo qytetar i plotëson ato dokumentacione dhe ato kritere ka të drejtë aplikimi. Për një veprimtari, dy veprimtari pavarësisht, sepse në program është e potencuar. Sidomos te subvencionet, sepse kanë dallim këto dy programe mes vete nacionale me zbërthy bukur shumë. Te subvencionet, më thashë 28.130 aplikues që kanë aplikuar, po këta 28.130 aplikues mund të kenë aplikuar për disa sektorë. Unë potencuova më herët mëna që janë 22 në sektor dhe fermeri nga Ndargashi ose nga Istogu ose nga Gjakova mund të vitet me 3 veprimtari, me 3 në sektor bujqësor brenda dhe ai mund të aplikojë, po aplikon me një aplikacion. Po i njëjti fermer, nëse sheh interesim dhe ka nevojë, aplikon edhe te grantet, që asgjë të keqe nuk ka domosdoshmë. Edhe mund të jetë përfitues, nëse i plotëson dokumentacionin dhe kriterin poentus, në këtë rast po potencoj te grantet disa detale, po jap jo shumë. Ai fermer i cili për shembull ka aplikuar edhe më herë dhe i ka marrur ka përfituar grant te programi i grantave atë për 3 vite me radhë. Të vitit e ashme, ka të drejtë prapë me apliku me marrë grant tjetër, mirë, po nëntohet me 10 poena më pak, se ai që aplikojnë për herë të parë, që me bo një lloj favorizimi për fermerët që aplikojnë për herë të parë. Sa buxhet kemi të ndarë për grante, sa për subvencione? 25 milion është për subvencione, programi i granteve është i miratuar me 19 milion këtë rast, po që edhe një pjesë tjetër që mendohet të bëhet diçka ndonjë mos më veçantë që veç mas këtij programi të përgjithshëm. Pse duhet të jenë dy programe? Pse nuk është një program me gjithë këtë buxhet? Realisht më thash, kjo është një program mbështetës i Ministrisë Bujqësisë për fermerët. Edhe nga viti 2009, ku kemi filluar deri ka viti 2012 ose 2013, e kemi bën një program të vetëm. Nga viti 2012 ose 2013, sa nuk e di, tash janë ndarë 2 programe, edhe jam i thari asaj. Apo funksionon më mirë kështu apo me një program? Ja, pastaj ekzekutimi prapë do të bëhen ndamas. Mirë, po më së miri duhet ishte që të dilej një program, quhet programi mbështetës për bujqësi dhe zhvillim rural, dhe brenda programit është shtylla e parë, që se kanë edhe politikat e përbashkëta Bashkimit Evropian. Shtylla e parë është bujqësia, atëherë thuhet programi për bujqësi ose programi për subvencione, pagesa direkte, dhe pjesa e dytë e atij programi, shtylla e dytë, projektet e zhvillimit rural. Dhe pastaj implementimi normalisht që shkon ndama, sepse potencohet brenda programit se si implementohen pagesat direkte ose subvencionet dhe në çfarë mënyrë implementohen grantet ose projektet. Sa për shembull mund të përfitoj minimumi edhe tavani, ku është për subvencione, po flasim në rastin konkret? Edhe për subvencionet për grantet ka minimum. Ka një minimum. Ka një minimum, kriteret minimale të cilat duhet t'i plotësoj fermeri dhe dokumentacionin, ndërsa te subvencionet nuk ka tavan, nuk ka maksimum. Sa të ketë? Pa marrësh me shembull. Sa maksimumi ka fituar dikush deri? Realisht varet prej sektorëve. Unë thash janë 3 sektorë të majtë, po potenciojnë herë drithat që mbështeten me subvencione, hortikultura dhe bregtoria, që pastaj këto në kuadër të këtyre 3 sektorëve të majtë janë 22 nën sektor. 22 nën sektor. Po për shembull është i ndarë proporcionalisht buxhetin e këta 3 sektorë të mëdhenj? Po, është i ndarë. Është 17 milion secili. Është i ndarë. Sektori dritha merr mjete më shumti. Ashtë më një alin tyja pëse merë me të nga se ka më shumë fermer që miren me dritra, me grur, me mise, me si përpoqen më të maja. Po ju nëse doni buxhetin më shumë i bie që i stimuloni që të merë më shumë. Normalisht vetë përcaktimi i shkollës së përkrahjes për njësi, atje që është 150 euro për hektar, parafasisht i merë kaq mjete. Ndërsa tekur edhe bregtoria, sa bregtoria shkojnë, hortikultura shkon me 5 milion e gjys, ndërsa këto dyja shkojnë mbi 9 milion, që bën dikon te 25 milion, që 6 milion hortikultura i ka. Edhash,
Se secili nën sektor ka kriteret e veçanta. Edhe minimumi. Për shembull, te drithat, druri është që ai duhet të ketë të mbjellur 2 hektar. Qoftë morën me qerat, qoftë që i ka trashëgu, qoftë që i ka drejtat. Si është tipunoj aq? Po tipunoj minimumi të ketë 2 hektar të mbjellur me grua për me pas të drejtën me marrë subvencionin nga Ministria e Bujqësisë. Ndërsa te misit, te thekra, elbe që janë sektor për këmbë të vegjël, do ta ketë minimumi 1 hektar. Tash më 1 hektar dallimi i pragut minimal ose i kriterit minimal. Për shembull, te perimet pastaj ai duhet të ketë gjysmë hektarit të mbjellur minimumi. Edhe te pemë dru frutore duhet të ketë minimumi gjysmë hektari. Te lopë qumshtore duhet të ketë minimumi 5 lopë qumshtore. Te blet duhet të ketë 30 blet. Te secili sektor janë specifikat që na kanë detyruar neve me qitë këto kritere. Edhe tek grandet, atje, është pagë minimal me cilin mund të aplikoj fermeri, varësisht se te cila masë, sepse atje janë disa masa, po atje ka edhe maksimum, deri në kaq, për shembull te masa 101, që është pjesa më e madhe e mjetit, për flasim për programin e granteve, vlera minimale e projektit është 10.000 euro dhe maksimali është 100.000 euro. Një fermer mund të aplikoj për një grant me vlerë minimale të mjetit 10.000 euro deri në 100.000 euro. Varësisht se sa parashe fermeri me apliku ose mesi. Edhe ndërsa tek agroproponimi që është mos më shtrenjtë, realisht si ekzekutuse, aty vlera është deri në 200.000 euro. Domethënë varësisht prej sektorëve. I bie që ata që punojnë më shumë marrin më shumë apo? Kjo është pak a shumë logjike. Ai që punon më shumë dhe këtë rast që aplikon për më shumë, dhe në rast se i plotson këtë dhe fiton, normalisht se merr më shumë, sepse gara është e hapur, e lirë. E qartë. Sa shumë maksimali që ka fituar dikush nga subvencionet, për shembull në vitin e kaluar? Realisht nuk kam në farë analizë të saktë për mos me bon këtu në farë gabimi, po ka fermer të mëdhenj, që për shembull ka që kanë të mbjellura mbi 100 hektar, që 200 hektar me gror, pastaj ka edhe firmë brektorale që ka kaq krerë lop ose edhe këtë, dhe po vlera maksimale pastaj shkon të thash kryesisht te firmat e mëdha, që siç e thatë më tepër, se sa më e madhe që është firma, normalisht që edhe shuma e mjeteve e cila i bie që ta gëzojnë është më e madhe. Po të ndalim te diçka tjetër, te plotësimi i dokumentacionit. Nuk e di tash është krijuar sigurisht të përvojë dhe është më lehtë edhe për fermerët, për gjithë ata që merren me këtë punë, që e kanë më të qartë tash po besoj, nuk e di nëse kanë ndruar diçka këtë vit. Po edhe s'është krijuar. Edhe s'është krijuar. A ka ende agjenci që e bëjnë këtë punë për ta? E tham këtë me keqardha, pse pas kaq vitesh? Edhe pse pikërisht, pse nga viti 2009, domosdoshmë është filluar me subvencione në gaduar me kontë, me vlera shumë të vogla atë. Dhe në opinioni, nga viti një vit ka shku vlera mjetër të ushtu dhe programe duke zhëru, vështërsinë fillim kanë qenë normalisht, më të mëdha se tash, ka bukur shumë progres, prap ka. Aplikacioni është i një. Prap, me disa ndryshime, po çdo herë është filluar nga më e thjeshta duke shkuar nga më e mos ta quaj komplikuara, po më e kompletuara me dokumentacione, me të vetmin qëllim që mos gabohen dhe të mundësisht të çmongen edhe rrugët ose të mbyllen sa më shumë rrugët e keqpërdorimit, sepse kur nuk e sanksionon shumë me dokumentacione, nëse mund me quaj sanksion ose nuk e ngarkon shumë me dokumentacione me kritere, normalisht atëherë mundësia për me u privjedh është më e madhe. Megjithatë, ta shko për parim, po prapse ka gabim. Edhe te grandet ka edhe kompani që kontraktuan nga Ministria dhe nga banka botërore, të cilat mbajnë edhe trajnime për fermerët, të cilët janë të interesuar për të plotësuar dokumentacionin për të aplikuar te grandet. Ndërsa te subvencionit është më e thjeshtë në raport me grandet, por prapse thash ka vështirësi dhe ka gabime që me keqardhje them që i dëmtojnë vetë ata. Nga i herë fermerët për shkak të këtyre gabimeve gjatë plotësimit të dokumentacionit psojnë edhe nuk vijnë drejt përfitimit. Po ndryshe do të mund ta fitoni projektin. Po te verifikimi për shembull, se është një fazë sigurisht e ndihshme e vështirë edhe për ju, duke qenë se bëhet në teren e gjithë kjo. A ka tentim për mashtrime, po e quaj? Nëse duket e vrasht kjo, po nuk e di cila është shpreha tjetër. Ja, kështu thuhet edhe në program. A kështu thuhet edhe në program, po? Në program është shprehja më e butë, e mundshme e përdorshme që kemi përdorur na, domethënë tentim për mashtrim. Kështu që gjeta saktë. Mirë, po ka prapse ka raste në këtë rast ku ka tentim për mbashtim. Flasim për programin e subvencioneve. Për shembull që ka më shumë hektar se që ka realisht. Me udhëzim administrativ është e potencuar saktë. Edhe përqindja kontrolës, edhe këtë kur tham kontrolla në teren është mirë me saktësu, sepse të subvencionet nuk bëhet kontrolla 100% në teren. Te disa sektorë të vegjël që janë pak aplikus,
për shkak se janë pak, shkon AZB-ja ose zyrtarët e AZB-s dhe bëjnë verifikimin 100%, mirë për të sektori dritrave, për shembull i grurit që aplikojnë mbi 10.000, dikon rreth 11.000, është e pamundshme të shkohet te secili fermer. Po me udhëzim administrativ është përqindja e kontrollës. Pasi të bëhet ky verifikim administrativ që e thash në fillim, pastaj me formulë zgjidhet se sa përqind do të kontrollohen fermerët te ky sektor, te ky sektor. Dhe në rast se gjatë kontrollës, që ishte pyetja juaj, verifikohet prapë është e potencuar shumë saktë në udhëzim administrativ. Nëse deni në mosën 10%, ka tentu me mashtru fermeri, domethënë vetëm i hiqet ai 10%, nuk merr subvencion, pjesën tjetër e merr. Nëse on mbi 10%, atëherë kemi dyfishim të sanksionimit. Për shembull, nëse on 20%, plus 20% sanksionohet, 40. Nëse është mbi 50%, atëherë fermeri eliminohet këtë nga e drejta e subvencionimit dhe hyn në listë të zezë për 3 vite që nuk ka të drejtë të marrë asnjë përkrahje nga Ministria e Bujqësisë, as të grandet, as të subvencionet për 3 vite. Edhe një pyetje këtë fundit, sa po ndihmojnë komunat me subvencione? Se di që edhe ato kanë programe të veçanta. Shumë saktë. Shumë pyetje. Ai kanë rritur këtë buxhetin? Realisht ato janë dy buxhete të ndana, buxheti i nivelit qendror dhe lokal, secila komunë ka buxhetin e tyre. I kemi disa informacione po të sakta për secilën komunë, në secilën drejtori, po edhe atje ka rritje të buxhetit sikur që ka atë në nivelin qendror të Ministrisë së Bujqësisë. Një mirë tjetër çështë, që ne kemi një bashkëpunim të mirë me ta për fazën e aplikimit të gjatë subvencioneve, dhe një tjetër gjë që kompetencoj disa edhe, por potencioj i përgëzoj komunat që bazuan në programin që ka Ministria e Bujqësisë. Ata i kanë hartu pastaj programet e veta për buxhetin që kanë dhe janë munduar që ti përshtatin. Për shembull, i qesin kriteret për fermerët e vet, aplikues të komunës së tyre, nën kriteret tona minimale, që ata fermerë të cilët nuk mund me apliku në Ministrinë e Bujqësisë për shkak të kritereve dhe aty në pragje minimale që e potencuar më herët, atëherë ai ka të drejtë të aplikojë në komunën e vet, do të paktën në njërin anë, ose fillon nga Ministria e Bujqësisë ose jo atë fillon nga dhe është një koordinim i mirë të dy programeve në shumicën e raste, po them, për cilën gjë i përgëzoj drejtoritë komunale për bujqësi. Shumë faleminderit zoti Cikaqi, që ishte edhe sot në studion e programit të mëngjesit. Të nderuar shikues, përmbyllim këtë me këtë pjesë, shkëputemi tani nga ky kënd i studios për vazhduar tutje me Flënxën dhe me materiale tjera që keni mundësi të shihni tutje.